Birra është? Na i bëjnë ata vetë. Me, ka dhe pa, që se po. Do të jap seleksione të reja tani. Do bëj do seleksione sikur sikur të ndjekë direksionin. Ke edhe në klip ajo kopja si, nëse më pëlqej që ke. E ke, më pëlqej që ke. Si e bukur ke, e bukur ke. Ehm, Vërtet trunin, çfarë mund çfarë mund si mund ta favorizojmë? çka, për çka? Besim apo Vërtet trunin, si mund ta favorizojmë biologjinë? se duket po mendosha, po visha Po tjetër gjithë çfarë rrinë, mos tani vrat. Me shpik jo, me qenë fer me lojën, se ne fer jena, po. Me qenë fer me lojën ta favorizojmë biologjinë. Jap një spunto. Po veç që po folim o bro për to, është trampolin. Absolutisht, po nuk mjafton. Kjo është problem, se duket ideja me më qef diçka, timen ose tonën, edhe në shumë mjafton, sa nga që ka bërë kështu lojën është, unë me akuzu. Me akuzu Selin? Po, jo Selin, Gjurgjin. Juzin? Mos me ditë Juzini? Mos me ditë hiç? Mos me ditë. Sepse e marrë në lojë. E marrë në lojë në fund fare. Fund fare, e marrë deri para prime, dhe në fund fare them unë a falë më bë. Pas ka bëm Nesti, ka bëm Mali. Do më thonë, unë me akuzu të ngona. Po, unë edhe ti. Unë të akuzu ti, që ti mu, të dy akuzojmë Gjurgjinin. Ti thot... Po, i sekund, apo ndikon pozitivisht, jo, negativisht apo pozitivisht, jo? Mirë për të, sa i s'ka bo asgjë. Ama është gjithë kohës në fokus. E qartë. Kjo është një ide. Po, është një ide. Kjo është një ide. Ne hedhim 2-3 ide, pastaj zgjidhim kush është. Ose me bo një lloj pranku që ka bo të ngjashëm edhe me menu që është ai. E ke gjë pas. Gjërat tani nuk ecin. Po më thënë duhet me do të thënë kamerat edhe aty po zihen. Në moment që zihesh aty është kamera. Ai do të faktor. Ai uroft. Të uroj leadership aty. Po, nga. Punon veshka. E i qartë, po, mos po ndikon në të kundërtën. Jo, se ne do të themi fal, se gjën e kemi marrë ne. Do dalin po, në fund po, po deri në fund votat kryen, Luzgaman kryen votat. Ta votojnë bos çasoj që shumë. Nesër nxjerrin, ama një ditë kam karikun çunën. Se s'po e akuzojmë për prishje morali edhe për ofendime. Po e akuzojmë se ka marrë bluzë, ku ma ke çu bluzën? Tani kot për shpikun unë se s'ka lidhje. Bir peja të bukur dora me një gjë tjetër. A kupto? E menoj edhe pak më shumë në një ndoshta më Po, no, no, ke kohë. Po, njëjtën sa nuk menu, aty. Meno deri në darkë, po sa do. Me bo ma bet, bëjmë të natën e pa, a mjafton? Po realisht kam edhe ideja tjera, po... Janë në gjumë tani. Po, fikse. Në që bëjmë leadership, tani janë në gjumë, po, kupton? Jurgjin në dhomën e rrëfimit. Na le sa gjithë pa bo. Po edhe jam të i thonë se në të rojë, bro, edhe jam të prit një bisedë me Selinën. Po më rënë që s'ndikojnë këto. Veç sa në reali kam i thonë, sa në të rojë. Tash janë në zonë komforti, tani s'kam për të marrë asnjë gjë, se janë rahat. Se Selin është të më evitu, është të mik, është po më ik, po më eviton. Sepse kam edhe aty në kaush ta tregoj historinë që të... Po e këtë e tregoj, po. Edhe kafshë, domethënë. Po, aty maja të se ky... Me je bë mang të këtyre, kështu maja. Pa tjetër, pa tjetër. Do me qartë, Selina. Vetëm thuj kaq. Nuk të... E të pëlqej rrezikume, nuk je rrezikume për faqet që më prekin. Je rrezikume për cilën tonë atë kishin. Po normal dhe për çto, po ç'kjo kanë? Tani vesh. Po normal. Po gjithashtu të flasim bashkë, ajo do këtë se do ti do të sqarohesh me atë. Po normal që për çto po du me bo bisedën, se çfarë po menon. Jam të dosh me thonë që veprimi yt prunin në çet situatë që tash. Këtë du me thonë, se mori vesh më pyeti, a duket e drejtë tash? E drejtë? Tash, po ta kishte bërë një femër, tash më duket e drejtë ajo. Po normal që të bisedë po du me bo fiks. Po them, po ta kishte bërë një femër. Po ta kishte bërë mashkull faqet femër, është po. Pas projme shumë. Fiks, fiks o bro, që të sa në menu. Si ma.